Federata Shqiptare e Futbollit i ka kushtuar një vëmendje të veçantë sektorit të përgatitjes atletik. Për këtë arsye, përmes kursit intensiv të drejtuar nga përgatitja atletike kombëtare shqiptare të futbollit Luigi Februari, si dhe specialistë të tjerë nga Shqipëria dhe UEFA, ditët e fundit janë licencuar një grup specialistësh të tillë që punojnë pranë klubeve shqiptare. Njëri prej tyre është edhe shkodrani Fatjon Kadia, i cili është njëkohësisht edhe drejtuesi i përgatitjes atletike në Akademinë e Futbollit Vllaznia. Besoj se informacionet e nevojshme të bollshme për sa i përket trajningut i kena marr. Është viti i tretë që ushtroj këtë profesion dhe kam me shumë kënaqësi dhe me shumë pasion. Nuk është se licencat të bën trajner të mirëfillt, është thjesht puna e dëshira e vullneti jetë për me ecë përpara edhe për me ndiku pozitivisht elementet e sportistat e elementeri. Si pas Kadis, njohuritë e marra nga lektorët e huaj në kursin e licencimit i shërben ati më së miri për t'i demonstruar në punën e ti të përdishme me ekipet e Akademisë e Futbolit Vllaznia, por a i apelon që një të tjil të ketë edhe ekipi i parë. Unë jam përgatitësi atletik i Akademisë Vllaznia. Është e vërtet që ekipi i të rritunve nuk e mulën kushat pjesë, po si di ajo është zgjellje e tyne, e trajnerave, e stafit, se si kanë mendu për me e zgjillë. Po tjetër që është e nevojshme me keni përgatis fizik, po si është kryesor për performancën e gjithë sportistave. Ekspertët e fushës e quajnë të rëndësishme prezencën e një specialisti të tillë në ekipet e futbollit për të rritur cilësinë dhe rendimentin në fushën e lojës.